Ka një vend në Tiranë ku studimet janë pjesë standardeve bashkohore. Për të gjithë ata që dëshirojnë të mësojnë vendin në gjuhën angleze me teknologjinë më të përparuar, laborator modern, wireless internet, bibliotekë tradicionale dhe online, bazuar në eksperiencën e shkollimit privat të kolegjeve turke në vendin tonë. Nuk ka nevojë të kërkoni suksesin larg. Epoka University. Epoka e re arsimimit.